Liderët e Bashkimit Evropian vijojnë këtë të premte ditën e dytë të samitit në Bruxelles, ku pritet të shpallin konkluzionet në lidhje me negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kryeministri italian Giuseppe Conte u shpreh përpara samitit të sotëm se nëse nuk hape negociatat, do të jetë një gabim historik. Dje shkoi shumë keq samiti. U thash kolegëve të mi se ky është një takim me historinë. Në vitin 1400, territoret e këtyre vendeve ranë në perandorinë Osmane dhe pas luftës së dytë botërore në regjimin komunist. Kanë një jetë që duan të hynë Europë, që aspirojnë të jenë pjesë e Europës. Viti 2019 do të mbahet në mend për një takim ku është bërë një gabim historik. Për këtë më vjen shumë keq. U përpoqja t'i bindë të gjithë se këto vende të cilat kanë një shumicë myslimane, kanë një informim kulturor europian. Kjo është një forcë e madhe, duhet absolutisht të hapim negociatat, të vendosim. Jam shumë i keqardhur, jam shumë pranë qytetarëve të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut. Kanë bërë sforcime të jashtëzakonshme. Komisioni dhe ne të tjerët kemi qenë promotorët. Shpresoj që ky zhgënjim e ky ankth të mos përshkallëzohet në dekurajim. Italia do të jetë gjithmonë pranë tyre. Ndërsa kryeministri i Luksemburgut u shpreh se nuk ka ende një jo përfundimtare për negociatat. Nuk është një jo definitive, duhet të ketë unanimitet. Stabiliteti në Ballkan është në interesin e kontinentit ton, por unanimiteti është unanimitet. Nuk bëhet fjalë vetëm për të dhënë një sinjal. Të dyja vendet kanë plotësuar kushtet, por ka dhe disa çështje të cilat janë ende të hapura. Kjo nuk është një jo përfundimtare për të ardhmen e vendeve të Ballkanit perëndimor. Kancelaria austriake foli e zhgënjur për skepticizmin e disa vendeve të Unionit. Unë dhe shumë vende të tjera kemi mbështetur çelin e negociatave. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut i kanë përmbushur plotësisht detyrimet e Komisionit Evropian. Diskutova sot edhe me kryeministrin belg për një zhgënjim të madh për këto dy vende. Shqipëria ka përmbushur detyrimet e saj dhe pret negociatat prej një kohe të gjatë. Kryetarja e zgjedhur e Komisionit Evropian theksoi se duhet dhënë një sinjal pozitiv për t'i afruar Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut me Bashkimin Evropian. Sot kemi ditën e dytë të samitit. Ka një frymë pozitive për një performancë të jashtëzakonshme që kanë siguruar këto vende për t'i afruar Europës. Është e rëndësishme, pasi duam të japim një sinjal të fortë në këtë samit, se sa të rëndësishme janë këto dy vende për ne. Sa punë të jashtëzakonshme kanë bërë dhe është e rëndësishme të kemi një perspektivë të përbashkët për këto vende. Një ditë më parë, debati për negociatat zgjati disa orë. Media citojnë burime brenda samitit se me anë të një nisme nga kancelaria gjermane Angela Merkel, liderët po hartojnë një dokument përmes të cilit do të ketë një sinjal rreth procesit të zgjerimit dhe fatit të dy vendeve aspiruese. Megjithatë, presidenti Macron nuk heq dorë nga vendimi për të mos dhënë datën për Shkupin dhe Tiranën. Politiko.eu shkruan se udhëheqësit e Bashkimit Evropian luftuan deri pas mesnatë në një debat të tensionuar mbi dy vendet e vogla të Ballkanit, por në fund nuk ishin në gjendje të arrinin marrëveshje. Burime brenda sallës citojnë se presidenti francez Emmanuel Macron kundërshtoi me forcë bisedimet antarësimit dhe përfundimisht mbizotëroi ndaj liderëve të tjerë, përfshirë presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk dhe kancelaren gjermane Angela Merkel, të cilët ishin në favor të negociatave. Kryeministri holandez Mark Rutte mbështeti një kompromis të mundshëm që do të lejonte që bisedimet të fillonin me Maqedoninë e Veriut, ndërsa detyronin Shqipërinë të priste, por në fund udhëheqësit gjithashtu nuk ranë dakord për ndarjen e dy vendeve.